Bëhet fjalë për hulumtimin e publikuar nga Qendra për Dialogun Social dhe Nismat Rajonale, i titulluar Qëndrimet e qytetarëve serb për Kosovën, çka ata mendojnë për shtetin ton. Duhet theksuar se ky hulumtim është bërë, siç e theve ti, gjatë muajit gusht, ende pa ndodhur këto ngjarjet e fundit në pikat kufitare lidhje me reciprocitetin për targat, edhe në këtë hulumtim kanë marë pjesë rreth 6500 qytetarë serb, 18 vjeç e sipër, edhe duhet theksuar se janë vetëm qytetarë serb nga territori i Serbisë. Pra nuk janë përgjigjet që do t'i shohim tani, nuk kanë të bëjnë me përgjigjet që kanë dhënë qytetarët që jetojnë në Kosovë. Pra janë vetëm serb që jetojnë në territorin e Serbisë. Anketuesit janë kryesisht nga Beogradi dhe zona tjera brenda Republikës Serbisë. Ky qendra që e publikoi këtë hulumtim thot se si pjesë të aspiratave ka për të arritur në thelbin e saj atë se si ndihen qytetarët në lidhje me procesin e normalizimit të marrëdhënieve midis Beogradit e Prishtinës, atë që realisht ata mendojnë dhe besojnë. Këtu kemi disa grafika, anketa përbohet kryesisht nga 30 pyetje e sipër, diku 38, po ne i kemi përzgjedhur vetëm disa, ata që kanë të bëjnë vetëm me lajmet për Kosovën, sepse kishte disa pyetje që kanë të bëjnë me çështjet brenda Serbisë që neve realisht edhe nuk na interesojnë. Këtu i kemi përzgjedhur disa grafika që janë me pyetje dhe me disa opsione të përgjigjeve edhe me përqindjet që rreth 6500 anketues serb i kanë dhënë. Mund të fillojmë me të parën, që ka të bëjë se sa ju interesojnë lajmet rreth negociatave për statusin e ardhshëm të Kosovës. Këtu i kemi me përqindje të selektuara. E para është që as pak nuk më intereson, janë 15.1%, kryesisht më interesojnë 21.9%, prap kryesisht nuk më interesojnë, tjetra kryesisht më interesojnë 36.4% dhe jashtëzakonisht shumë më interesojnë janë 26.6%. Pra këtu përqindjen më të madhe e kemi të opsionet që kryesisht nuk më interesojnë. Janë 36.4% të qytetarëve serb që prinë të kjo pjesë e anketës që nuk është se edhe shumë më interesojnë çështja e statusit të ardhshëm të Kosovës. Pyetja tjetër është, nëse i përkrani negociatat midis Beogradit e Prishtinës në lidhje me zgjidhjen e statusit të Kosovës. Kemi pyetjen tjetër që e përmendëm këtë të përkrahjes midis negociatave për negociatat Kosovë-Serbi. Pyetja tjetër është, çfarë mendoni ju se është plani i presidentit Aleksandar Vučić në raport me çështjen e Kosovës? Këtu kemi disa përqindje po ashtu. Përqindja më e madhe është me 21.7%. Ata mendojnë se presidenti Vučić do ta pranoj Kosovën në këmbim të hyrjes në BE. Pjesa tjetër po ashtu me përqindje më të madhe është prej 20.3%. Ata mendojnë se nuk do ta njeh Vučić i Kosovën dhe nuk do të bëj asnjë lëshim ndaj shqiptarëve. Kalojmë tani tek pjesa tjetër e grafikës. A i përkrani politikën e presidentit të shtetit Aleksandar Vučić ndaj Kosovës. Këtu kemi një mbledhje të përqindjeve, sepse është ndarë në dy pjesë, edhe pse ta përmend fillimisht janë 14.1% që asë nuk e dinë se çfarë është a e përkrajnë apo jo politikën e ti, nuk u intereson fare, dërsa 48% janë që kryesisht e përkrahen, edhe 18.1% janë që në plotni e përkrahen politikën e presidentit të tyre Vučić në krahasim me Kosovën. Kjo përqindje pra e mund këtë përqindje tjetër për 37.8% që thonë se as pak nuk e përkrahë dhe kryesisht e përkrahë. Do me thonë këtu prinë përqindja prej 28% që ata e përkrahen presidentin e tyre në raport me qëndrimet e ti që ka për Kosovën. Kalojmë tek pjesa tjetër. Pyetja tjetër e radhës është, a mendojnë serbët që Kosova tashmë është e humbur, që Serbia e ka humbur Kosovën? Përqindja më e madhe këtu që prin është se serbët janë goxha optimist. 42% pik 5 mendojnë që jo, Kosova nuk është e humbur. Ata mendojnë që Kosova është ende pjesë e Serbisë ose të paktën kanë shpresa që
do të mbetet ende në territorin e tyre. Kemi një përqindje tjetër prej 32.8%. Ata mendojnë që Serbia e ka humbur Kosovën gjatë bombardimeve të NATO-s dhe luftës viteve 90. Po ashtu, 16.1% mendojnë që Serbia e ka humbur Kosovën pas 5 tetorit, në periudhën prej vitit 2000 deri në 2012. Dhe një pjesë tjetër mendon që Serbia e ka humbur Kosovën pas i erdi në pushtet partia përparimtari serbe më 2012, pra është partia e Vučićit që dikur ishte partia e Tomislav Nikolić. Kjo përqindje, pra prej 8.6% e qytetarëve serb, mendon që Kosovën e kanë humbur prej momentit kur në krye ka ardhur partia e tashme presidentit të tyre. Pyetja tjetër është nëse do duhet të zgjidhnin midis këtyre dy skenarëve për zgjidhjen e statusit të Kosovës, cilin skenar do ta zgjidhin ata? Serbëve, në qytetarëve serb në Serbi janë ofruar dy skenare, edhe përqindjen më të madhe e ka marrë ky opsion. Dhe me thonë ata mendojnë që kjo do ndodhë. Themelimi asociacionit, Serbia nuk do ta njehë Kosovën de facto, por Kosova do të bëhet antare e OKB-s dhe do të bëhet mbrojtja e manastireve të tyre. Dhe me thonë, kjo është opcioni më i preferuar e tyre, apo që e kanë zgjedhur më së shumti me 70.1%. Pyetjen e radhës e keni, e kemi cila, si mendojnë serbet në shtetin serb, se cila palë mendojnë ata që e ka përkrahjen më të madhe të Amerikës, të shtetit Amerikan. Intereson shumë kjo përgjigje. Po, kjo nuk besoj që është befasi, sepse të gjithë e din që ne jemi shteti më pro-Amerikan, këta e din të gjithë dhe ndërkomtarisht besoj unë. Do me thënë, serbët me 77.8% kanë menduar që mësë shumë të përkrahje gëzon palja shqiptare. Ndërsa me 6.9% mendojnë që e gëzon palja serbe, ndërsa 15.3% kanë thënë që nuk mund të përcaktohen, se kush e ka përkrahjen më të madhe të shtetit më të madhe në botë. Do të kalojmë tutje. Pyetja radhës është, a do të përkrahnit vendosjen e një takse, shtesë për gjithë qytetarët, me cilën do të mblidheshin fonde për lobimin në betejën për ruajtjen e Kosovës si pjesë të Serbisë. Këtu i kemi edhe përgjigjet, serbët nuk është që janë treguar shumë dorëshlirë në këtë pjesë, nuk kanë dashur që të preken gjepat në lidhje me këtë çështje. Me jo janë përgjigjur 66.7%, ndërsa me po 33.3%. Tek pyetja e radhës e kemi të paramendojmë një skenar në cilin nuk është e mundur që Serbia të përparojë në të njëjtën kohë ekonomikisht dhe politikisht dhe të ketë sovranitet mbi Kosovën. Cilin opsion do ta zgjidhnin serbët më së pari? Do të thonë rreth 6500 serb që janë anketuar për këtë hulumtim. Dhe këtu i kemi dy opsione. Përparimi ekonomik dhe politik i Serbisë kanë qenë 49.5% dhe sovraniteti Serbisë mbi Kosovën 50.5%. Do me thënë, kjo është opcioni që e kanë zgjedhur serbët më së shumëti. Do me thënë, me këta ta kanë treguar që vërtet ende u interesën Kosova, që tjetë pjesë e tyre më shumë se ndoshta ekonomia dhe qështje të tjera. Kalojmë tek pjesa tjetër. Këtu e kemi edhe një pjesë interesante, para se të kalim të politikanët tënë. Pytjen e radhës është, a është mirë që Serbia të filloj zgjedhjen e statusit Kosovës sa më shpejt që tjetë e mundur, apo të presë për rrethanat të ndryshme ndërkomtare, që të ndërhyjnë ndërkomtaret lidhje me gjetjen e një zgjidhjeje. Përqindja më e madhe e serbëve është me 51.4% është që sa më parë vetë Serbia ta bëj këtë gjë, ndërsa përqindja tjetër me 28.6 është që ata të presin për zgjidhje më të mira nga ndërkombëtarët. Por derisa Kosova është shteti i pavarur, i njohur ndërkombëtarisht prej disa shteteve. Po. Tani e kemi pjesën interesante, sa e njihni politikanët serb dhe si i vlerësoni, sa e njohin rezidentët serb, politikanët tanë në Kosovë, dhe notat në këtë vlerësim janë nga 1 deri në 5,
Çka interesante këtu është që me nota të njëjta janë vlerësuar Albin Kurti dhe Hashim Thaçi. Normalisht që prin Goran Rakeç me 2.26, i prir nga Hashim Thaçi dhe Albin Kurti me 1.36, interesante kjo, e të dyve me përqindje saktësisht. Me përqindje të njëjtë. Dëmë thonë atë se sa i njohin ata politikanë. Po, sa i njohin dhe si i vlerësojnë. Po, dhe si i vlerësojnë. Edhe e fundit është Vjosa Asmani me 1.31%. Realisht është pak befasuese, por ky është mendimi i tyre. Vazhdojmë tutje. Pytja tjetër është, a do të apërkranit njohin e pavarësisë së Kosovës nëse kjo do të ishte kusht që Serbia të hyjë në BE? Me përgjigje dukshëm më të madhe është jo, me 69.3%, me po është 22.1% dhe nuk e di me 8.6%. Pra, serbët nuk janë të gatshëm të dorëzohen në këtë pikë, ata nuk janë të gatshëm as për hyrjen në BE, presim se çfarë do të duhet të sakrifikojnë, meqense kjo pjesë sipas tyre nuk do duhet të pranohej. Kalojmë edhe tek pjesa e fundit. E kemi një situatë imagjinare. Pyetja është kështu. Imagjinojeni sikur në dhjetor presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e nënshkruan marrëveshjen e pranimit të Kosovës si shtet i pavarur. Dhe kemi disa nën pytje këtu, çfarë mendojnë ata se do të ndodhte, nëse gjatë muajit tjetor, Aleksandar Vučić do të anënshkruan të pavarësin e Kosovës. Pytja e parë është, a do të alogarisnit si trahti këtë akt? Dhe një përcindje madhe, tyre kanë thënë po. Do të konsideronin, do të konsideronin si trahti të Vučićit ndaj Serbisë, ndaj qytetarëve të tij. Janë 71% që kanë thënë po, do të konsideronin trahti, ndërsa 28.8% kanë thënë jo. Pyetja tjetër është, në rast se gjithmonë jemi të ky opcion nëse do të nënshkruhej. Nëse kjo do të ndodhte, a do të dilnit të protestonit pas këtij vendimi? Edhe këtu kemi një përqindje pak a shumë të përafërt, jo kanë thënë shumica, 52.4%, ndërsa po kanë thënë 27.6%. Pyetja tjetër është, nën pyetje e kësaj të pares, jemi ende tek çështja imagjinare, nëse do të ndodhte. A mendoni që Aleksandar Vučić do të anënshkruante ndonjëherë ndonjë marrëveshje të tillë? Pra, a mendojnë serbët në Serbi që mund ta bëjë ndonjëherë Aleksandar Vučić pranimin e Kosovës me nënshkrim të marrëveshjes? Këtu e kemi një besim më shumë për jo. Qytetarët serbë mendojnë, 57.8% mendojnë që këtë nuk do ta bëjë ai. Mirë, po prapë është një përqindje madhe e tyre që mendojnë që po. Janë 42.2% e tyre që mendojnë që ai edhe mund të dorëzohet. Mund ta bëj. Edhe e fundit është, nëse gjatë zgjedhjeve të ardhshme, pas kësaj, pas njohjes në thojza të pavarësisë së Kosovës së Vučićit, a do ta votoni sërish Aleksandar Vučić? Dhe këtu kemi një përqindje bindëse të tyre, 82.5% thonë që jo, nuk do ta votoni sërish. Pra, ndërsa me po janë 17.5%. Këtu Aleksandar Vučić besoj se e ka parë që nëse e bën një gjë të tillë, do të humbte një numër konsiderueshëm të votuesve. Me anë të këtij hulumtimi, ajo që kemi mundur të shohim është që serbët në Serbi vërtet ende besojnë që Kosova mund të kthehet, Kosova mund të jetë ende pjesë e tyre, kanë ende shpresë që negociatat mund të bëjnë ndonjë mrekulli.